Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në lupën e NTV-s. Do të ndalemi sot tek zhvillimet më të fundit për sa i përket lindjes së mesme. Duket se situata vazhdon të jetë tensionuar me humbje në jetën njerëzore, qoftë nga ana e palestinezëve ashtu edhe në Izrael. Nëse do të bënim një rezume rreth mbi 1400 izraelit kanë humbur jetën pikërisht nga sulmet e Hamasit, ndërkohë numërohen rreth 3478 palestinezë të vrarë në rripin e Gazës, një situatë e cila duket se tashmë sa vjen e nxehet. Ndjekemi insert të shkurtër. Sulmi i Hamasit ka lënë më shumë se 1400 njerëz të vdekur në Izrael, kryesisht civil, me të paktën 199 që besohet se mbahen peng brenda Gazës sipas autoriteteve izraelite. Izraeli njoftoi një rrëthim të plotë të enklavës si përgjigje duke kryer sulme të gjerajrore në të gjithë rripin e Gazës, që lanë të paktën 3478 persona të vdekur dhe duke kërcënuar një pushtim toksor si pas Ministrit të Shëndetësisë në Gaza, e cila kontrollohet nga Hamasi. Ndërkohë tensionet po rriten në bregun perëndimor, ku palestinezët janë vrarë në konfrontime si me forcat izraelite, ashtu edhe me kolonët. Lidhur me këtë situatë, duket se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vënë veton për rezolutën kundër Izraelit dhe kanë bërë thirrje për një pauzë humanitare në konfliktin e furishëm Izrael-Hamas, pasi teksti nuk respekton të drejtën e Izraelit për të mbrojtur. Kështu është shprehur ambasadori amerikane, teksa mësohet se 12 nga 15 anëtarët e Këshillit kanë votuar në favor të rezolutës së paraqitur nga Brazili dhe negociuar gjatë gjithë këtyre ditëve, ndërsa Rusia dhe Mbretëria e Bashkuar kanë abstenuar. Edhe Shqipëria ka votuar pro kësaj rezolute, e cila kërkon respektimin e ligjit ndërkombëtar për civilët, përfshirë dhe personelin mjekësor si dhe të organizatave humanitare për akses për të dërguar pikërisht ndihmë. Ndjekim një citim të shkurtër në këto momente të zonjës Linda Thomas Greenfield, ambasadore së Shteteve të Bashkuara. Shtetet e Bashkuara janë të zhgënjura që kjo rezolutë nuk përmend të drejtat e Izraelit për vetëmbrojtje. Teksa flet për Izraelin nuk ndalet tek Palestina. Ndërkohë kemi edhe një reagim të Sergio Franca Danez, ambasadorit brazilian në Kombet e Bashkuara. Projekt rezoluta nuk është miratuar për shkak të votës negative të një antari të përhershëm të Këshillit. Duke ju referuar pikërisht edhe zhvillimeve të djeshme ku presidenti amerikan Joe Biden ktheu vizitën e tij nga Libani për të vajtur në Izrael pas ngjarjes që ndodhi pikërisht në rripin e Gazës, duket se sot ka qenë pikërisht Rishi Sunak i cili ka vajtur në Izrael. Pas mbërritjes në Izrael, Rishi Sunaku tha gazetarve në aeroportin e Tel Avivit se sulmet e Hamasit më 7 tetor ishin një akt i tëmërshëm terrorizmi dhe ai përsëriti se Mbretëria e Bashkuar qëndron me Izraelin. Pres me shumë padurim takimet me kryeministrin dhe presidentin dhe shpresoj shumë që ato të jenë takime produktive, tha Sunak. Kujtojmë se mes viktimave nga sulme dhe penjit Hamasit ka pasur edhe qytetar me shtetësi britanike. Edhe pse në kronikën që ndoqë që më parë kërkoj një pauzë humanitare, duket se SBA është në gatishmëri për çdo skenar, pasi ka dërguar luftanie shtesë në Izrael si dhe armatime të shumta. Aeroplanet e mbushur me armë amerikane kanë filluar të mbërrin në Izrael tashmë. Pentagoni po ashtu ka urdhëruar dërgimin e më shumë avionëve luftarak për t'u bashkuar njësive të avionëve A-10, F-15 dhe F-16 në bazat ajrore në përlindjen e mesme. Edhe më shumë do të shtohen po që nevoja. Forcat ajrore të SBA-s kanë tashmë fuqi ajrore në rajon për të kryer operacione me dhe pa pilot, kryesisht në Siri, ku avioni luftarak F-16 u urdhërua javën e kaluar të rrëzonte një dron turk i cili po kërcënonte forca doksore amerikane. Austini urdhëroi 2000 trupa të forcave amerikane të jenë të gatshëm për të zhvendosur nëse është e nevojshme në ditët apo javët në vijim. Zëvendësja e Pentagonit Sabrina Singh tha për gazetarë të martës se njësit nuk janë identifikuar ende. Ajo tha se trupa do të jenë në gjendje të reagojnë shpejt posaçërisht për të ofruar të dhëna të inteligjencës dhe mbikëqyrje, transportim dhe ndihmë mjekësore. Në mesin e 2000 trupave me gjas përfshihet edhe personeli i forcës ajrore dhe ushtrisë. Pra të dashur miq, jemi në një luftë ku konflikti duket se sa vjen e nxehet. Duhet të kujtoj edhe një herë që bëhet fjalë për viktima, për jetë njerëzish. Të kujtojmë edhe një herë shifrat mbi 1400 njerëz të vrarë në Izrael dhe rreth 3478 palestinez të vrarë pikërisht në rripin e Gazës. Situata duket se nuk po përmirësohet, përkundrazi, edhe pse tashmë syt dhe veshët e të gjithë politikës ndërkombëtare
fare janë në Izrael dhe janë pikërisht në këtë zonë ku duket se tashmë lufta ka filluar. Gjithsesi urojmë dhe shpresojmë që të ketë patjetër pauza humanitare, reflektimi dhe mbi të gjitha të ketë diplomaci. Lupës në të vësi erdi fundi, dham një rezume mbi ngjarjet më të fundit që ka ndodhur pikërisht në lindjen e mesme. Ne do të ritakohemi nesër, deri atëherë, miru takofshim.